akşama da dilçin marim, më të gjithë atje të drogë kërë. Po, ata? Edhe ju gjithë gjyshat ju kanë ardhur. Po, bab gjyshat. Ju këtu keni leja? Po, ne këtu jam leja që no atë në vjet i kom. Mashallah. Po ju no atë on tu. Gjyvene kom. Gjyvene ke? Veç dragushë kom. Dragusha. Dragusha. Frik. Po, s'u po fëlen. Sa vjen? Varse në leja. Po nuk da gjuna një tap qof di. Dhe razi, ona. Buyur başkan. Abi dhe nge. Sen de alacaksın. Samsun, perla e detit të zi. Një qytet magjik me 1.336.000 banor, ku në mesin e tyre banojnë me qindra mijëra shqiptarë. Perla e Samsunut është Bafra, qyteza e banuar nga shqiptarët të vjetër. Përpara që të shkojmë në Bafra, një pauzë të shkurtër në qytetin e Samsunut për t'ju bërë të njohur juve me disa vende kryesore. Së pari bëjmë një përshëndetje të themeluesi i shtetit modern turk të Mustafa Kemal Atatürk. Vizitojmë rrugën Iliris, pastaj duke kaluar Bregdetit, shkojmë të muzumi i hapur ku gjindet vapori i Bandërmas, ku Mustafa Kemal Atatürk ka hypur dhe ka zbritur në Samsun me 19 maj të vitit 1919. Që nga ajo ditë, Samsungu ka marrë emrin qyteti ku lindi dielli. Pasi largohemi nga aty, bëjmë një rrugë për të shkuar dhe për të vizituar muzeumin e Mustafa Kemal Atatürk-ut, ku gjinden brënda këti muzeumi roba që ai ka veshur dhe armët që ka përdorur. Pas vizitës të këtij muzeum, duke përshkruar detin, shkojmë dhe te Amazonat, një pushim të vogël dhe mbas Amazonave marim rrugën për në Bafra për të takuar me shqiptarët e vjetër që banojnë atje, për të mësuar historitë tyre, për të mësuar se sa e mbajnë gjuhën shqipe, si i bëjnë dasmat, si janë zakonet e vjetra të nuseve, çfarë i bënin vëndrave kur martoheshin, pra gjithçka mbi shqiptarët. Rrini në ndjekje dhe ju lutem vazhdimisht ndiqni programet me shqiptarët e Turqisë. Faleminderit nga unë Mimoza Elezi në Turqi. Dhe para se të vazhdojmë me ingjizimet, një pauzë të shkurtër të vendi i punës të Bajram Topit të miku shqiptar që na ndihmon të bëjmë këto ingjizime në fshatrat e Bafrës. Jemi në fshatin Karinxhak, po shkojmë për vizitë tek Ali Shen për të mësuar historinë e emigrimit të gjyshit të tij. Gjithashtu, disa fotografi rreth pamjeve të Bafrës me këtë vend të mrekullueshëm ku rreth 20 fshate banohen nga shqiptar. Rini në takim dhe ndiqni historitë e emigrimit të shqiptarëve të Turqisë për momentin. Mirëmbrëma përsëri nga fshati i Bafrës, nga Karinxhak, gjindemi te familja e një shqiptari të vjetër, 80 vjeçar, që stërgjyshi i tij ka ardhur nga trojet tona. Jemi me familjen e zotëris, me të gjyshit Ali Shen. Mirëmbrëma. Po. Qëshje, a je mirë? Mirë, ato është, bak, do në shpetandirë, qëshje mirë. Mirë? Shumë mirë, Allah shpetë. Sa vjetë i keni? 80 vjetë i kom. Mashallah. Valla, 80 vjetë. Po me shnetin, a je mirë? Mirë, shëshje, mirë, Allah shpetë, vëna, shumë mirë. Fatim dhejtë, është djali jotë? Fito djali jem, ajo reja jem. E reja jote, po. Mirë Roma. Po, mirë, po. E emrin ju? Mirë që shihë. Mirë jam, onë që si qujë. Isminë, emri? Emën Jashar Shen. Jashar Shen. Nusja? Hajar. Hajar. Mirë Roma, edhe faleminderit që me pranuat sonte në shpinë të ujë. Mashallah. Gjyshani, ha? Ti a ke lindë këtu? Unë e këtu jëm le. Në Tyrkje jëm le, boba jëmë, o pëjmë në qedit atje. Prej ka është baba? Prej Kosove? Prej Kosove së shtë ardhen, në 2000.
Mimina që jenë 12? 12, evet, 1112 për Kosovës. Ka qërë, ka nëjëtë në qërëm 3 vjetë. Mas 3 vjetë e ordën këtu në bafër. Baba ka arë në gjyshi? Bafër, baba. Baba? Bab gjyshi ati e shdek. Ati e kishë vdek? Ati e baba me tre vlazni këtu orë. Po, ba. Në Kosovë, si e kanë pas lagapin? E kanë pas shen apo tjetër? Tjetër, shen e kanë pas. Shen e kanë pas? Shen këtur da shen që e kanë atë. E kanë bo. Ju, sa vjet kinim këtë katon këto? Qitu, sa vjet e bubre, bajram, 65. 65 vjet? Buda, 1912. Në këtë katon të bafës? Samsung kanë anajte në atin katon Samsungit, 30 vjet a katon vjet. Po? 62-63. Jo, 53 në orë të 56 vjet. 1952 krynë mërë. 1952 shë. 52. Sa familje kam këtë katon? Familje shumë ka posë, po jenë dekret. Jenë dekret, a? Jena me të pak së tashë. Po, në këto fshatë... Unë i kumë posë në 10 vlazni, motra, 3 motra, 7 vlazni, jënë dekret veç unë e me të vetë. A shofshin gjenete të zotë jo ba shnetë ëmër? Veç unë e me të tek qëftë. Mashallah, me shnet je mirë. Mirë, shëqër, mirë, mirë, mirë. Prej Kosovet, prej cilit katuni ka arë gjyshi, baba? Po, ba prej katunit, kaçanik katunit. Prej kaçaniku? Kaçanikit. A din, jo, kene djeni për kaçanikun, se qarveni është kaçaniku? A ke gjuhë gjo për kaçanikun, qar ka heqë kaçaniku? Kaçanik e nga që në shku heqë, një për jemi u shku atje. Po? E ka vetë aty, kreti ka vetën, qështë shukon këtu, për gjyshë jemë qështë u konë, bilme në kërkim se... Ko fosh nuk i një? Gjok. Se kaçaniku ka duft luftat të mdhaja? Luftat mdhaja ishin kon, ne bilim atyja ishin luft e madha atyre. Po, ene, edhe ta shtin, në 2000 ka kalu luft madhe kaçaniku. E vetë. Ene më për para ka kalu luft madhe, edhe shumë ndryshime janë bo. E vetë. Qa ka zonë të baba, a bonit muhabet në shpi, ose a bonit muhabet plejsh të katunit, me të regu se qar kanë hjek të vjetër? Qa kanë hjek e në atje me njëse me kalëzue, njeri tranuhet. Shumë kishin hjek, shumë. Qar kalëzueshen? Fakat të tonë që ishin dollë kërkun, ishin përzije. E vëdën dishare qikë më mishlarëm, që përzija është ta ishin dollë heq. Atje në Kosovë në atë komë? Në atje. Në në qëtë 12-ën, a? Në 12-ën. E pëndë me sëllim. Ata që jënë dole për male me bëqete halin dhe ishin do të gjeqmishler, ata i kishin mjë të krejtë arnot. Krejtë shqiptarët i kishin vëra? Shqiptarët, krejtë i kishin vëra. Kishin bo shumë zullume në katune? Shumë zullume, ne dhe me zullume. Pej katunis, tri katë shpisë që në metë, krejtë i kanë mjëtë. Këta ishin koniken, ishin kënë orden, një lanë që atë viti varim, viti nërë shumë mjëtë. Urja gjelmishe, bidorë që ne kalmishlar ota. Arnauqe. Arnauqe është di me kalzua të emin që. E mos për e gjithë do të të emin viti? Arnauqe këti, e këtë e në Arnauqe kjo. E fëndë me sëllim, qok shek mishlar. Ne anat jo lardë mesela? O, jani, bashka ne anat jo lardë, ne japjo mushlarë o mara, nje japjo mushlarë buno? E ka shpërzi atë i ja. Arnautlar të ishin dojnë në përmal me liftuë. Shqiptartë, po? Shqiptartë. Po? Mirë ata, bërtit ke dhe dhe apaljoja që hajdi një të shpia se vëllohi, me Tyrk askere ka shi gjelmishler Arnautlar dhe bi zaman. Hëllu me? Tyrk askerine ka shi gjelmishler. Tyrk askere t'i pëshin ol ka shi, bak se. Babam çocukmuş o zaman tabi ki. Ufakmış bu vatere, çoban. Me lëp i shku në vërmallë. Tiren dhe i të gjelë, po vje treni, Arnaut dulen dhe Arnaut, që shtë kur të anarshitat që jënja.
ağaçları kestiler Lisati Prey'den. Gerçekten tren etmiş bu var. Bum bum bum. Her treni ona. Yani tren için kontrikada can aradı. Hatta imur yesir. Yesir Allah. Tren de dolu silahmış. Kimin treni o? Tren, Türkiye'nin treni. Türkiye'nin treni. 1912 yıllarda mı? Önce. Daha evvel. Evvel. Ha. Çocukken o zaman. Ha, baban burada o zaman 20 yaşlarında mı geldi o zaman? Aşağı yukarı 20 yaşında. Ha, o zaman 10 yaşındaysa baban, o zaman 1900 yıllar başında. Osmanlı'nın bitiş döneminde, Balkanlar'da terk döneminde, o zaman onlar silahları toplayıp da getiriyorlar buraya demek ki. Pra Adonu Kolkuka Maruko Osmanlı ve Hakikan Mors Armut Mesiyok'ta yat her. Efendim dedi, hinen mirana dedi, yemurin puş, herkes birer silah aldım yamzer. Fişekler dedi, koydular böyle, çift çift. Babama da çoban aslan çurumu var ya, şeyde, o da oradaymış. Bir ettifek de bunlara vermişler çocuk. Yakaman evlenmeye armk tüne. Evet, tüne yapmışlar. Üretmeye bu. Ve de yuvranı. Kim gelirse ne? Arnavut mu neymiş? Kime? Ben gelirsem. Efendime söyleyeyim. Apolya Bertek Hütke var. Şüptor. Türk. Bunu teslim. Askeri karşısını beni. Askeri ümit. Efendim katakat yiyemse. Bir tane oranın yüzü. Büyük adam İstanbul'a hapis almışlar onu. Neydi onu şimdi unuttum şimdi. Şıptar bu. Şıptar onların, Şıptarlar büyük adam. Niye? Все каждый одно время кинемиш комендзирати. Крутор Шипторет. А? Крутор Шипторет, паскан мора стамал район. Крутор Шипторет, тут стамал, кан Хелен Буркту. Это Шиптар, та тие ян Круенгри. Kan bloku treni, kan mor pushkët, përmesh pëtu, shqipt, ato që kanë futu burë këtu. Stamal kemë me shku me pështu ato ona. Stamal do të, aaa, shiko sajnë, baba e të gënë të këta. Ka qenë atëherë, sa vjetë ka qenë 10 vjetë këta baba. 10 vjetë me qenë. Masë 10, 12 vjetë ka qenë baba. E, vëndë me sëjdim, qokë, qokë, të bakë të ke milleti vurile shëshime. Millet kimisi canlı kalıyı dedi, kimisi ölü, kimisi öyle kan gövde. Trapo luft ha? Luft, luft. Biz dedi, bunların dedeleri, babcuşu canlı şuna dedi. Babamın babası ölmüş, dedesi büyütmüş bunları, canlı şuna. Demiş ki, oğlum siz demiş, Şüp. Yüper yoğuşta mızdilini. Şpimirana mu, ne çoban, ne kırkunskini mi şu. Şpimirana. Çak da çıkan ne etmirana, çıkan Musa kırkuş. Çada çiyen doğru mal, fırçat niyeri, hatta da. Türk askeri de ikamüt adam. Türk askeri. Kuş paska şen ki robot her. Kuş paska şen ki kuretare şiptar ve sikan futun burada. Boğa kapoz ne abey attere. Aya beye yet parın mayma atöyken ayı ne kadar zor kendini ve kert. Şu tüş tüş şimdi böyle. Evet. Paya mas bana kuytu ahet. Vayan haru. Mija kalca kemaz şumti. Mija sevgiş de emnen. Mija kon mayma sebo vay. İbrahim. İbrahim ha? İsmail. İsmail bir tane uyupin, üç tane, üç kardeş bunlar bir uyupin kütüğü çırpaz. Roçeta. Kuryo normakta tığın tutuk, burada Rum çok varmış. Ha? Yakana girsen amca ya. Sen. Burada çok Rum varmış buralarda. Ben ne olacak o? Ha. Ben ne olacak o? Şun kuryo normakta tığın tutuk. Kurkanar kütü fare fisi iyoy. Fisi iyoy çi o kütü. Kütü kapas şun Rum. Rum. Rum yeri çıktı ve yaptı. Rum beş konu. Burası hep çoğun. Ermeni, Rum. Ermeni, Rum. Karışık. Kıt fıra uçta uğra. He, tabii canım. Eski fıra çıkan işte yine yer koyuyor. Efendime söyleyeyim. Atere kurerden naktı zaten bu dağıldı sen.
Po, bon, qetu, bon, të ndilqin e përmal. Kur është ndilqin e përmal? Rëmët. Rëmët, pse? Rëmët. I në nata i njekë, shumë ata ndilqin në malë, me të gjithë atje të drogë këtë. Mi që në temi këshin panë drogë. Mi gja ka prej atje, pra? Edhe këtu është vramë. Këtu është. Po, pse, që pun ka pas rëmët me shqiptarë këto? Natën dhe e prejshin... Sot dhe punë e rëmëve. Rëmë për mi njekën ata tyrkë kërë ja ka njësë me kurdisë tyrkje gjënërjetër. E du pregjyshit, pregjyshit! Unë do me nga të gjyshit, se me të kam fund tjetër. Atër edhe i mledhëshin ata rëmë t'i që ishin gjerjatin. Në në Alistan shkojshin ata rëmë. Pra, arre video jemi jena në 120 atëhere. Arre, të bini. Qëka e tjetë? E për ndër me zhvillim. Qete halin dhe kata java, shabash i murëm të varë në otlar dhe qikë mishlash. Kanë pas dalë grup? Ndë me zëllim, atë mamëzëri adhen, onëri përgjënde. Mamëzëri adhen, përmas të jënë. Ja kalat këllar, qeta që i kanë zonë, dhe rejti kanë bëti e shlim, peja të viti që shkuë, i kanë shkuë anina. Kam gjuën këtu për, kur kam i njëzu para 4 vjetëve, për një gjehenem deresi. Gjehenem deresi varë. Si, qa është bo ma gjehenem deresi, ka i lugin e gjehenemit? A e lugin e gjehenemit atë shumë këshin pas mjë të gjinë. Gjehenem deresi aty, në e në konë thmi, shkoj shumë me gjonë, të e në konë në qëtjen atë në. Po, po. Orda birë shesh... Ka dole, atë e nuk që fërë. Këshin maru në parë stomi qështu, sa këtë bilme nërder, dhe me kë siperi avë në shlarruja. Siperi. Kus e kishtë të marrë? Jo, nuk kim japë të onlar dhe me kë rëmë të rapim nuk kim. Pra grekët, ato grekët, rumët, pra... Malë, mitë disë malit, ja. Po? Por da ne kadar shvesh, që shmë gjithë edhe që shoban bis, në shkojshëm me vene me lëpë, e pra shqitë që më shëllë, fishekën. Gjishën fishek atje? Fishek, ne kadar. Fishek bosh shkuan bar. Që kanë gjurë? Që këshin liftuar, ta, më bosh anë mishur, ta. Që këshin liftuar të jetë, në gjehenem dhe unë që më të... Aty në gjehenem dhe, ke ajo lugina e gjehenemit, a kanë luftu shqiptarët me rëmët? Pilë, ato në këtë jo. Se një gjyshën pa të regu mu atje, se tha, kur vishin rëmët, në dishe tha i shqiptarë me i kodër, i shqiptarë me i kodër tjetër, ere kur vishin grupat e aty në qetat e grekve, thoshim hej, prit, ore, prite, edhe ne i pritëshim, ha. Që aty ishte, gjenem dherë, unë ishin ka... Për ne kanë këtë emrin e gjenem, ha? Gjenem dherë, që aty qënion. Ne ka darur dhe bishë, sa mërmiti këna morë atë na, ama qeshit, qeshit. Do të vetë, lajë kështu, qash, do të mamë zekave. Plët, plët, se shkojshëm qobat ati mërshëm plët. Qobë, orda qëshë, qëshëm liftu atë, jo? Kashtë të kashëja. O tere, orda varja, u gjenem dhere dhe. Po këtu më Turqi, si pa ka shku jeta, kur ka ardhë baba, këtu a ka pas ditë Turqisht? Bu dhe remish, bilas. Këtu e ka pas mësus? Këtu i shkën për mësus, e mi gjenë, nuk e di ke mish. Nuk e kanë di. Mi gjenë pas dhe, dhe baba e remish, baba. Ka qenë më i rije, ne kam su pak të urqishte. Ane ishë edhe më i rije, të nëjë shënë. Shqip, shqip, shqip. Asa e bujë, basa shërë. Po, pa më i rije shë mësue, mi që ajo. Aj veç kërë kishë marruve. Po te ku e mësove shqipe? Te këdhe e këto? Po me këto e ku mësu shqipe. E ke mësu për babësa, e ke mësu... Katon një jurë në atje që në konë katon. Gjenë në dirë. Këne gjenem dhejre se po në katon aty, kretë Arnovë. Si e ka pas emrin, si e ka emrin e katon? Sot bunore ka pasen, diçkej. Sot bunore. Sot bunar. Sot bunar, ha, bunar i ftoft. Sot bunar, Arnovë që po. Kretë Arnovë t'jën konë. Kretë ma të shakë. Kretë Arnovë. Kretë Shqiptarë. Kretë Shqiptarë. Na kërë në orë këtë se dishëm të përshenë mirë, kënë përdojnë. Po të këtu këde? E li këde këtu në orë. E li këde në orë të. Prej ati fshati këni artëm 52-shin? Kërë jo morë në 12 vjetë, si këmë pojë 10 vjetë. 10 vjetë, prej ati katuni ka artë këtu, se këdi të përshishte? Të përshenë se dishëm mirë.
Këtër në auta të jo, ku dhe... Kaj fushir? Edhe, ashtë, ku dhe qaj të rikëta? Shkolla, mektepi. Shkolla dhe jo këtu, orta, bishë jo këtu. Ska pas asë shkoll? Shkoll, ska pas. Edhe Shqip ka pas folë krejt. Shqip. Po kur kishin pun me Shqeverin, kur kishin pun dhe për zyra, qa me si kryshin pun të paturqishtan? Ata shkojshin Samson, ata të mëllat i kryshin pun të... Bo ban Samson shkoj ken mujt në ere, i me ken alë qako me morshi, qer, qaj, e fende me sëllim, vishin me kuali. Shpesajte jo këtë gjithë. Sa katune ka rreth këto ku jetojnë shqiptarët? Sa katune ka këto me shqiptarë? Shqiptarë katune shumë kohë. Shqiptarë katune pa shqiptarë të rrallë, a bajram? 20 i kodur. 20, rreth 20 katune me shqiptarët. 20 rahat që një. Si shkallojnë shqiptarët në mjetë katuneve me njën i tjetëre? Përzit janë me, veç shqiptarë se s'ko kërkon. Ta shtipa është përzit. Jo, shqiptari me shqiptari, në kalo mirë, a i nimon njën i tjetëre? I nimon, mirë, te dikon i nimon, dikur a jak të shkelë. Shkelë me njak të në matë stërshion që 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 Pra me njoni tjetërin mos mund kënë, mos kontradita, jo marveshje, po pat njoni një problem ose një ashtu gjithë shkojnë. Kretë shkojnë, kretë qyme. Hajde, sot shkojnë gjithë një për njoni, nesër zina me njoni tjetërin, s'ka gale. Sot që në një ujë aty, rengri e kujqenitin, për atë ujë mërën, te e të denizi këtu është të lani, her katona në otë kohë këtër në këtina. Ku do ka shqiptarë? Një, këtë shqiptarë kohë, të në omë. Te sa vjetë i ke? 50 vjetë i ke. 50 vjetë i ke, marë shkalla në gjithë shqipo. Mirë baba, pra si ka arë baba e vetë tu e kam surë shqipe, edhe ju shqipe në folë një bukën shpi, keni folë për herë shqip, ha? Këtë në që një amësur, me këtë me selekcionë në shku, në? Në shkollë s'keni shku për shqipe? Ju në shku, në këtë tyrkë që kanë folë atje. A më në të shpia i në amësur, në që më folë shqipe. Të shpia... Po në shpita është i halafë, shqipë folë në? Tabi, shpia. Po fmita e mësojnë shqipe? Linje, po folë, mama. Nusë që së pudim, më folë, me në unë amësur, po folë në fëmija. Su për asin, ama gjenë edhe nësi të fëllëm këtë mërë nga që mërë. Nusën ka e kena? Edhe kjo në autë, ka e të nga... Me shqiptarë o? Shqiptarë është. Ka ku cilit ka tërë? Këtë e qitë mrapa, se së shatë ha? Në ka i dalap, i thëve në të vërëz. Me shqiroj, në ka i dalap, këtë të him bohë që atjerë ko ka të nënë. Po, sa, edhe e është ka tërë me shqiptarë? Shqiptarë, shqiptarë. Po, ka ka nërë familje e saj? Ha, aynı yerde. Aynı yerde. Orada Arnavutçaya buraya kadar konuşmuyorlar mı? Konuşuyorlar Arnavutçaya da bunun annesi Türk. Ha, annesi... Bırak annenin Türk'e ayo. Evde konuşulmuyor. Annem biliyor aslında. Annesi çok iyi çözdü. Biliyor yani o küçükten orada. Sen hiç öğrenmeye heves etmedin mi? Çok da değil, ben anlıyorum ama konuşamıyorum. Ha, pra e kuptam, po shumë është tjetër me fojnë. Ke përzita, me të parë. Karushërri, në përzi kretë, ha? Karushërri më ortalë. A gjerë di... Karushërmasën ishë. Ku po shko në gjerë, shën qapë të bëmë. Pa te i fojnë shqip nusës? Ve nusë, qërë arë nusë që konëshim. Te i fojnë shqip a jo, ajo tak të të që është o qajnë fojnë. Në fëllëm mesele me bobën filan, që të gjallorë të Po, a ke pas mall me shku në i herë, për shemëll ti, a thut kisha shku me pa i herë ka qënë ikon? Jo, kur. Pse? Pse, këm si... Se dishin kur kush të sotë. Ato që ka kalzu baba, që kanë hesh atje, pra, nuk ju ka të rjek, ha? Jo, shumë ka me të zhik me shku atje hesh. Po, kur të pësën të... Sotë, dheke baba që... Vëllum, atje se kanë alon kërkonë. Familje nga të s'ke nëllon agravo, kërkon atje. Po, kina lan vetëm gjakun, kina lan vetëm rrimjen, kina lan tokën, kina lan shpinë, kina hi më shkutë i jetë. Kreti kina, kreti kishin në nështë. Këtë boba babgjushin, atë në dhe jetë atëm. Boba babgjushin, të bë? Të deshjur dhe babgjushur. Ati i kajnë ato varezat kret. Po, kur të postë pësën të, të i thu jam shqipara, jam tërë? Ma i katuni që ka nejtë boba atje. Atje e kishin biti shkret. E kanë masakru kret, e kanë mëtë kret, ha? Kret e kishin një qërë, e katun një shorë makënena e poshtë.
Pra e kanë shuk atunin edhe gjithë ato që kanë ngel kanë druk atun, kanë shku në vend tjetër. Qeter kënë që shimë maru katunin. A tje ja ishkon si bjeshk, nalt ishkon. Shaj një për që jo shkua, na qunë tha atje nalt. Ku shkua ma tje tha, kërshë e këshin bu krejt aty jën. Tullat tha ishin thyrë, pëqele mi dhe qashtë ishme dhe veron, bishki kur gjës kish aty, tha iq. E a një plak ishkon aty, i moqim ishkon aje seksen lek të me kje. Fëkat tha, Shëllarin të është shedit i dhe, po është zdina. A, i ka kërku varezat në i gjet, i ka thonë i kenim që këtë pjesë, po se po shësht, e se ku pjesë e di, do shumë këtë katun, po? Se më qa vejni nuk dhije. Katun ju, katun ju. I vaj me të lek isha i vojtë. I vaj, ma kur ishë shmi? A, i katun ishë se ndy, se më bashka katun që ishë në marru ma kusë. Qëtër kush i këshin marru katunën? Qëtër kush i këshin marru katunën? Po më tregove shpar më duket kur boni muhabet se i kishin ledh dikur shqiptarët e i kishin futu i djeg në për... Pleme. Në pleme Gjizus. Kush hajtë tregoje të baba? Ato i baba se ka kalëzu, masanin atus bindu ku Gjizus atus beshte gjenë lërbi kabili orda. Ka nërë në 1935 në sa tjerë ka qaniko, edhe ato që ka të regu? Në 35 në orë një një mikijuni. Aj kalëzëkja. Qa kalëzëkja? Qa i këshin? Aj kalëzëkja, tha, e, mëre dirë të ke, që ju kanë buar në vëtë atje me ditë ju. Im ledhëshin, tha, ishte ishin pleme, e jam shirëshin dërën, e jepshin që i bëjti. Më kepë anë të në gërë. Kre, vizim kjoj dhe danë të ju, të lagë në jashtë. Edhe një lotë tine Shqiptarë ati pra i kam njëtë gjithë nga këtë një vathën e vendve, ku ka qenë bari i lobëve, kashtët, edhe i kam ndjekë për si gjallë me gjithë kashtët. Për si gjallë, dhe për gjallë. Kushe e kanë bëtë? Qetnikët, Serbët, Bulgarët? Bulgarët. Qetnikët, Bulgarët, se në ato qetnikët, Bulgarët, duke vesh me robat, edhe duke u masku me robat e Serbëve, edhe ata kanë bërë shumë krime kë Shqiptarë. Po, ata i mërshin arnatë Shqiptarët. Ka zhuklara diki di lërë dhe mëjle. I kanë pas të gullë në përkuja, në përmuja, por në përkuj. Në përmuj tha i mërshin. Ato i kanë kajtu vetë, ato edhe kanë hike në kanarë të temë shpëtu. Kine tha kënina së një prunën krejtë, tha. Vlau jem tha tje vetë. Une tha dola me djele me krejtë, a i tha nuk e rda tje vetë, dhe ato e këshin pas mytë më zonizatë. Ja shikoni prasa historitë të vimshme kanë shqiptarët e krojve të ndryshme të Kosovës që janë detyru të lojnë vëndin e vetë, të lojnë gjithë shkat edhe të hikin vetëm për të shpëtu një cop jetë kërë i thonë një frymën e gojës edhe aqë limbje të mëdhaje janë sa që një pjesë e madhe dhe në familje nuk i kanë diskutuar këtë çështje që mos të dëmtojnë dhe mos të dëmtojnë nga ana psikologjike pra të ardhurit edhe nga ato që kanë kalu pararës dhe tyre, ajo është ndjenja që asë nuk duan të mendojnë atë vënd, nuk është e letë, nuk është e letë. Po të e kur të pysin, kush je, prej ka je, a je shqiptarë, thua jam turk? Jam shqiptarë, jam turk. Jo, turk, shqiptarë, jam turk, jam shqiptarë. O, shqiptarë, jena ne, jetën Turqi, pa tjetër, jetën Turqi, Turqia për ne është vendi ku kemi gjetë jetë. Turqia për ne është vëndi ku me mira familje shqiptare kanë shpëtu jetën e vetë edhe të ardhëmve. Unë kam jetë nga Shqipëria 97, kemi pas probleme, s'kemi pas qeveri, nuk kemi pas polici, shqiptari me vetë shqiptari në probleme, se ku s'ke qeveri, është probleme marë. Edhe unë nga ati kam hikë, kam gjithë jetë këtoj. Shqiptari jam, me nështetësi turke jam, pa tjera që Turqinë du, pa tjera që Turqinë respektoj, pa tjetër që Turqia është vendi ku kam gjetë jetë. Ama, kur them, jam shqiptare. Se po më hova gjakun tim, nuk mund të pëhoj një gjak tjetër. Jo. Ashtë e vërtet? Jo. Se hala, ashtë që folin po thohë. Këta një sa nështë e shëhtë, atën, unë gjumë nga sotë që shlovën më bërë, atën, në qajë gjokë atë janë, këta këtë në lejë dhe në plesnit atë, këtë shqiptore folin. Këtë shqip folin. E në përherja nuk në blakë kështu, përherja në blakë. Këtë në ledhe në të shifë. Për qërë folin? Për ledhe vim.
Çar folin, çar janë fol vjetri, çar kanë fol vjetri? Per atje s'folin, ku gjyshë, s'diqi. Qa ka tregu gjyshë, qa tregu du baba? Po mosha ere, është interesu me imsu? Baba po këtë jënë dhe atë Shqipovin, jënë konë në Kosovë atje. Atje jënë pjedin ata. Po? Unë dhe në natile në bishë jore, per atje. Që në jënë shku atje ka gjyshdis ata, një dy veta tre janë atë, ata po kanë zojnë. Që shtyri në konë Kosovë, që tyri në konë, që tyri që më të në dikë, që të pepërin, ata, që që tërë kërë shpedin, atë i në shpedin. Baba, sa vjeqë është nda prej jetë, baba jëtë? Prej atë jetë me? Baba, kur e ka vdekë? Kur e ka për shqyqë? 1963. 1963. 63 ishin pra ka për... 63 e dhe. A kishte pasu dëshirë me vdekën Kosovë, atje ku ka lindë? A thoshte gjohë? Valoj, baba se përmenë ke atje, shkëm bezdis, atje e miqë e ka të zëki. Se baba peks për Kosovë, së folë ke kur. Nuk folë nga jo që ka kalu dhe rinë moshtë vogël, ka pas frikë, për herë. Atje është kishë pas... Edhe ka pas frikë me jo folë me ju, me jashtin zemër pak atë, se mos hikë një atje mësoni atë. Miqë që dhe ke... A be, dhe ke më sfolë, ja, leje miqë, leje atje, atje o metë atje edhe kërë. Pra shikonë se pasoja kanë kaluar shqiptarë të vjetër të cilët me gjithë se kanë pasur vite edhe po të thua është një gjysëm shekullë që kanë ikur nga atje, akoma e kanë pasur të vështirë të marrin në gojë emrin e vendit ku kanë lindë, pa tjetër që në zemrat e tyre ka e bërë vënd, vëndi lindja, më më dhe u tyre, se po mos të ishte tjilës edhe sot prej një shekullë e sot nuk flisin Shqipën, por dhimbjet aqë të mëdhaja sa që e detyrojnë njeriun që edhe emrin në vetë nga njëherë mos të kujtoj. Pra këto janë historitë e shqiptarve që gjindën këto në Turqi, në fshatrat e Bafrës, historitë e mbushura plot me lot edhe me dhimbje, por janë historitë e shqiptarve të vërtej që prej një shekulli e flasin shumë bukur edhe sot në shtëpijat e tyre gjuhën shqipe, bajnë adet e zakonet shqiptare, bëjnë dasma shqiptare, edhe akoma sot thonë që jemi shqiptarë. Shumë faleminderit! Faleminderit! Zotit bashkë jetë të gjatë, në e boha Allah se të lodhëm. Allah razvëllë se një që në qatë qërë.